që gjinët janë disa krijesa të padukshme të cilat han edhe pin, martohen dhe trashëgohen, jetojnë një jetë të përbashkët me njerëzit, jetojnë brenda kësaj bote, mirë por ne nuk i shikojmë me sy dhe ata na shikojnë neve. Faktikisht, Abdullah ibn Abbasi, njëri nga komentuesit më të njohur dhe më të mirë të fjalës së Allahut xhelle xhelalu, na ka treguar se gjindët kanë jetuar në këtë tokë 2000 vjet përpara se të vijë njeriu i parë, i cili është Ademi alayhi salam. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë se Allahu xhelle xhelalu i pasë kriju gjindët përpara njerëzve, i pasë kriju gjindët përpara se i ka vendosur gjindët në këtë tokë përpara se njerëzit të vinë dhe të jetojnë në këtë tokë. Mirë po, siç ka ardhur në transmetime të ndryshme, ato nuk ditën ta jetojnë dhe ndërtojnë jetën brenda kësaj toke. Kjo s'do të thotë që njeriu ka ditur ta ndërtojë, sepse dhe njeriu ka sjellur fesate të ndryshme, mirëpo ndryshon nga njeriu dhe unë do të vi inshallah te kjo pikë e cila është e rëndësishme. Sa ishin gjindën në tokë, vetëm një Zot e din se sa kanë jetuar. Pra, distanca ndërmjet njeriu dhe gjinëve ka qenë 2000 vjet. Mirë po, para 2000 vjetëve, para 2000 vjet para se të krijojë njeriu, ka qenë fundi i gjinëve. Mirë po fillimi i tyre, ne nuk e dim pra se sa kanë jetuar gjindët në tokë, a kanë jetuar 1000 vjet, apo 2000 vjet, apo 5000 vjet, apo 10000 vjet, neve nuk kemi informacion për këtë, por informacioni vetëm që ka ardhur është se gjindët kanë jetuar në tokë përpara njeriu. Mirë po duke qenë se ata në jetën e kësaj bote, në të mira dhe mirësitë e ndryshme që dha Allahu xhelle xhelalu me bujarinë e tij, me dijen dhe fuqinë e tij, çfarë ndodhi? Gjindët nuk ditën ta gëzojnë. Gjindët nuk ditën të jetojnë dhe të ndërtojnë jetën e kësaj bote, sepse ishin krijesa që patën gjakderdhje me njëri tjetrin. Çfarë është kjo lloj gjakderdhje? Grindeshin dhe shtyheshin dhe luftoshin njëri tjetrin më shumë se sa luftojnë njerëzit sot. Njerëzit luftojnë për hir të interesave, por së fundi mund ta gjejnë gjuhën e përbashkët për të ndërtuar diçka për të bashkët, edhe pse në zemrën e tyre ndryshojnë. Kurse gjindët është tjetër gjë, ata luftuan dhe shtyheshin dhe grindeshin me njëri tjetrin në atë lloj forme sa nuk meritonin të ndërtonin diçka të dukshme dhe të mirë në jetën e kësaj bote. Andaj dhe Allahu xhalla xhelalu, siç vjen poshtë u transmetime të ndryshme nga Abdullah ibn Abbasi dhe të tjerë, apo Abdullah ibn Amr ibn al-Asi, Allahu subhanahu wa ta'ala i urdhëron melekët e fuqishëm, ndër melekët e tij të krijuar enkas për punë të veçantë të këtij lloji, për misione të veçantë të kësaj natyre, ja Allahu xhalla xhelalu i urdhëron që ti përzën një herë e mirë gjindët nga gjithë hapësira e tokës dhe të largohen, sepse kjo tokë do të përgatitet tashmë për çfarë? Do të përgatitet për një krijesë tjetër e cila quhet njeri. Mirë po gjindët ku shkuan? Transmetimet nga tregojnë se gjindët shkuan në për ishuj të ndryshëm, në për detra të ndryshëm. Rëndësishme është aty ku ka qendra, aty ku ka hapësira për cilat mund të ndërtohen një jetë, mund të ndërtohet një jetë e vërtetë, ashtu sikur njeriu ndërtoi qytete, ashtu sikur njeriu ndërtoi vende, ashtu sikur njeriu themeloi vend banime e kështu me radh, atëherë të gjitha këto janë boshatisur për njerëzit, edhe pse gjindët shkojnë edhe vinë aty ku shkelin njerëzit, aty ku jetojnë njerëzit, aty ku shkojnë edhe vinë njerëzit, mirë po nuk kanë fuqinë të duken dhe nuk kanë fuqinë dhe as tagrin në mënyrë që ata të ndërtojnë diçka të dukshme në jetën e kësaj bote.